Paqet ma e zotë qo me gjithë ju, shikoni këtë mrekulli të re nga Kurani, këtë koment të risi, ku faleminderit ma e zotë, vërtetohet që edhe ata që thonë nuk besojnë në zotë, në rast e mahnitje ose frike, e shprejnë direkt besimin e tyre, monoteizmin e tyre, që kanë thellë, thellë. Sot do doja të trajtoja rastin e mahnitjes me profetin Jusuf, dihet bukuria që i kishte dhuruar i ma e zotë këti profeti, këti njeriu, i cili jetonte në shtëpinë një qeveritari në Egjipt, dhe gruaja e tij tentoi ta josh, por ai nuk ra në gratskën e saj. Kur gratë e qeveritarëve të tjerë morën vesh, e përgojuan këtë grua, e cila për t'i sprovuar i ftoi në një banket në shtëpinë e saj, ju dha këtyre grave thika dhe fruta, pastaj i tha Jusufit, shfaqju atyre. Kur Jusufi u fut në salon, të gjitha një zëri, thanë, o zoti im, kisë qenë nga njëri, kisë qenë nga ëngjëll, ku në ndërko prisnin duart e tyre dhe nuk e ndjenin dhimbjen, aqë shumë më përhumbën nga bukuria që i kishte dhuruar ma e zotë Jusufit, pa që të ma e zotë qohë mitëm. Por vini re, thanë o zoti im, shprehen direkt monoteizm të pastër, sepse në ato kohë në Egjipt nuk kishte fe monoteiste, dhe kjo vërtetohet po në të njëjtin kapitull, kapitulli 12, vargje 37-40, ku Jusufi, pa që të ma e zotë qohë mitëm, ju thotë shokve të burgut, egjiptian, ju thotë unë e kam braktisur fe në një populli që nuk beson në një zotë dhe nuk beson në jetën e përtejme, unë ndjek fe në monoteiste, unë ndjek fe në monoteiste të Ibrahimit, të babalarve të mi, Ibrahimit, Isaku dhe Jakubit, dhe gjithashtu, po këto gra, kur mbreti jati i Egjiptit e merë veshtë padrejtësin që ishte bërë Jusufit, që e këshin futur gruja e ati qeveritari me kurth, gjasë më sigurisht e Jusufi që e josh jatë dhe jo e kundërta, dhe kur i mori këto gra si dëshmitare, ata përsëri pa e pasur Jusufin prezent, vetëm nga jo që ju kështë ngellur në imaginat, prap shprehen monoteizm të pasë duke thënë, o zotë im, ne nuk dim gjëtë keqe kundër ati njeri ju. Dhe për ta përmbyllur, mund të shikoj kush të dojë në YouTube në raste frikrash ose manitish, po unë po them për shembull në raste tërmetesh, ku çdo njeri shpreh direkt monoteizm të pastër, i drejtohet direkt Zotit. I ma e Zotë thotë në Kuran, kur dikë e kap stuhia në det, e pastron kultin për të madhin Zotë, dhe i drejtohet direkt vetëm në ma e Zotë. Pastaj thotë i ma e Zotë, kur e nxjerrim në breg, harron, dhe i shoqëron ma e Zotë dikë tjetër, duke i dhënë merita ati tjetit, apo pjesë të meritës ati tjetit, ku në fakt vetëm i ma e Zotë i shpëtoj. Dhe po e përmbyll me një rast me dikë që njihja, kur ndodhi tërmeti në Durrës, dhe i thash, nuk po të pyes fare, në ato momente ke harruar këdo tjetër dhe i e drejtuar vetëm ma e Zotë, vetëm të vetmit Zotë. Dhe ky person nuk ishte dikush me të dyja këmbët në Islam, dhe ma ktheu me një buzqeshje. Paqet ma e Zotë që mbi gjithë ju, doj ma e Zotë shikomi me të reja të tjera, nga Kurani, por edhe nga Biblia.